sa programet e vërtetoj që po jep një shenja inteligjencës të insanit. Qëtë? Ha, dikush tjetër në isan? Une. Shumë mirë, me që nuk ka pyetje tjera, ju faleminderit shumë që keni ardhur në takim, takimi mbaroi me kaq, tash mundi me shku mu kthy në përzyret juaja me punum që atë mrena që aty në mundësive që i keni, hajde në qaq mensa, keni qaq, edhe prit një SMS-in, ju e dini që ka me bo. Nuk du më jam po ftyrat për 5 sekunda, 5, 4, 3, 2, 1. Rishë.